Dior Zogaj është 11 vjeçar. Ai ka lindur më 25 janar të vitit 2013. Te ky fëmijë qysh herët janë vërejtur aftësitë e jashtëzakonshme psikomotorike. Prandaj, babai i tij, Artani, ish mundës dhe një adhurues si flakti i këtij sporti, vendosi ta dërgonte në klubin e mundjes Prizreni. Diori nisi këtë sport që kur ishte 5 vjeç, nësa për te u përkujdesën trajnerët e njohur Suleman Shala dhe Sadik Ferati. Unë me mundi kam filluar të merrem pi moshës 5 vjeçare, sepse dhe babai im ishte një mundis dhe kam dëshirë të ndjek hapat e babait tim. Në klubin këmë e Prizreni, me trajnerin Suleman Shala dhe Sadik Ferati. Në këtyre trajnerëve eminent, Diori filloi të përvetësonte teknikat e mundjes, por edhe të fitoi fuqi. Kësisoj, këj mundës në moshën 8 vjeçare, për herë të parë merë pjesë në gara në Shkup në kategorinë deri më 25 kg, ku edhe arrin të fitoj vendin e parë. Unë herë në parë ka marë pjesë në gara në Shkup, në turnir 25 kg, dhe fitoha vendin e parë, a ishte gara ime e parë, kërë kam fituar. Pas kësaj gare, Diori pati edhe shumë gara të tjera ku tregua i sukseshëm dhe vazhdoj të stoliset me medalje të harta e të argjenta. Pas Macedonisë, udhëtoi në Finland, në një turnej prestigjioz ndërkombëtar. Aty, ky mundës shkëlqeu me fitore të një pasnjëshme, ndërkohë këtë garë Diori do ta mbajë mend si njërin prej garave më të mira të tij. Gara që më kam bërë më shumë di kujtesë është në Helsinki, Finland, kur aty kam pas shumë shtete dhe unë jam rrokur me disa rusë dhe me disa finlandezë dhe të gjithë i kam postur dhe kam zonë vendin e parë. Po, është edhe një prapë në Shtip, kur prapë e kom zonë vendin e parë, me 32 kg. Dhe edhe ajo ka garë më pëlqenë shumë, sepse jam rrokur shumë mirë. Dhe pas ta jam konë Helsinki, Finland, edhe aty kom garu 25 kg. Dhe aty e kom marë vendin e parë. Dhe dyta ka qenë në Norvegji, në Oslo, dhe aty kam garuar 30 kg dhe aty kam marrur vendin e dytë. Sukseset e këtij mundësi nuk kanë të ndalur. Krahas fitoreve në Norvegji, vinë medalje të njëpasnjëshme edhe në garat vendore në Kosovë, në Prishtinë ku shpallet mundësi më i mirë turneut, në Elbasan, në Kaçanik, në Shkup e kështu me radhë. Kam vazhduar shumë gara, u kanë një në kampionatin Kosovës, kam dalur me 36 kg dhe kam marrë vendin e tretë. Dhe pastaj kam qenë në Kaçanik dhe aty kam marrë vendin e tretë. Edhe kam shumë gara tjera, si në Shkup, në Maqedoni, në Shtip e tjera. Padyshim, për këto sukseset të Diorit, krahas trajnerëve, të cilët këtë mundës e përgatisnin në çdo aspekt, merita ka edhe baba i tij, Artani, i cili vazhdimisht e stërviste Diorin në shtëpi. Po, unë i falenderoj trajnerët dhe shokët e klubit që më kanë mbështetur dhe më kanë ndihmuar që unë të bëm këtu ku jam. Dhe i falenderoj shumë. Babi mua me qitke 3 herë në ditë për të ushtruar në mëngjes me qitke për të vrapuar dhe kur u bëj ke ora 12 me qitke këtu për mas për të ushtruar me gumë, skleka, për barkë, të gjitha. Diori është nxënës i klasës së 6. Ai ka sukses të shkëlqyeshëm, mirë po nuk harron të përshëndes edhe ta falenderoj edhe mësuesin e tij. Po, mua të më mungojnë edhe shokët edhe mësuesja, po unë mund të falenderoj mësuesin ti me Albanën, Abdullah Rejaj, se gjithë me ka ja për pushim kër kam pas do një garë dhe me kam bështetur gjithë mua. Ky mundës në shtator do të udhëtoj për në Gjermani, atje do të jetoj edhe të do vazhdoj shkollimin, ndërsa premton se do të merret me mundje dhe do të nëgëzoj me fitore. Mund të do vazhdoj atje me mundje, sepse aty kam klubin ku ndoshtre dhe kam qenë. Kur kam qenë në vizitë e babit, kam qenë në klubin dhe kam parë më ka pëlqyer shumë dhe mund të pres një ndoshta ndonjë kampion. Cili klubi? Nuk ja di emrin shumë, po në qytetin e Koblencës është klubi. Unë do falenderoja pikë parë trajnerët, shokët dhe babain tim sepse ata më kanë ndihmuar gjithmonë, ata më kanë ndihmuar dhe unë jam këtu ku jam. Unë dam nga ky mundës i talentuar me përshtypjet më të mira dhe me shpresë se ai do të vazhdoj suksesshëm sportin e mundjes në Gjermani dhe do të na gëzojë me medalje edhe më shumë në këtë sport fizik.